E, po kthehemi në studio të ndruar shikues, flasim për bujqësi dhe për ato ndihma që teknologjia pra mundet me i ofru në sektorin e bujqësisë dhe këtë në fakt e shohim tashmë pothuajse edhe në vendin tonë dhe është e patjetërsueshme ndihma që teknologjia mund të ndihmoj, mund të përkro bujqësinë. Është një konkurs shumë i rëndësishëm për cilin flasim edhe është sigurisht faza e aplikimit deri më 15 shkurt, ndër të tjera ka edhe shpërblime për këta ata që ofrojnë pra inovacione në bujqësi. Është Naimi këtu, Naim Krasniqi, menaxheri i përgjithshëm në Agrodev Kosova, i cili na shpalos më shumë detaje për krejt projektin. Mirëmëngjesi Naimi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Faleminderit ty që erdhe, më na tregu më tepër për këtë sektor që në fakt është shumë i rëndësishëm, absolutisht është një rëndësie e veçantë, por duket që tashmë në disa vitet e fundit është edhe atraktiv ndër të tjera. Edhe plot njerëzve që, si më thonë, janë qytetit nuk ju vjen a e thëmë shkurtërshqip marrë me u marrë me bujqësi, sepse po konsiderohet sektor... Janë të këthy shumë, dhe po konsiderohet ndër të tjera edhe fitim prurës, apo jo? Po, përshëndetje, disa fjallë për Fondacionin Agrodev. Fondacionin Agrodev është një fondacion relativisht i ri, që synim kryesor ka promovimin edhe me ndiku në zhvillimin e sektorit të bujqësis në Kosovë. Ne në kuadër të Agrodevit, veç kisha dasht me theksu që kemi edhe Agroportalin, është një dritare, ose më i me thonë dritarja kryesore për informim në sektorin e bujqësis në Kosovë, për mes të cilit portal ne informojmë fermerët, mundohme të informojmë në ku sa ma reale, edhe me informata sa ma të sakta rreth zhvillimeve edhe rreth mundësive në sektorin e bujqësis. Sfida, tash kisha dalë direkte sfida, ne e kemi quajtë sfida teknologjike në bujqësi, është një thirrje inovative në bujqësi, që fton gjithë tritë grupet e trive që kanë pasion inovacionin edhe teknologjinë informative, po të njëjtën kohë nëse kishin ai kombinim i agronomve që kanë edhe njohuri në sektorin e IT-s kishin më e mira. Ok, e shpalosim tash edhe tregojmë po, ndoshta edhe se po, pak a shumë edhe me zbërthyse, edhe me oboma të kapshme aty në që tash po na ndjekin edhe munden me pas një ide që mundet me ndihmu. Po dikush për shembull atje që është e puna shë thotë çka ka lidhje bujqësia me teknologji. Në fakt na im ka shumë lidhje apo jo? Po, Tash edhe qysh e përmenda më herët, po e shohim që teknologjia po ndihmon pothuajse në secilin sektor. Bujqësia më i me thonë që nështë ashtë sektori fundit që duhet me ju përshtat zhvillimeve të reja edhe teknologjis në zhvillimin e saj, po me theks të veçant inovacionin bujqësi ndihmon shumë sektor, shumë aktivitetet ndryshme, sidomos në gjetjen e fuqisë punëtore, për shembull, uljen e rreziqeve që mund të shfaqen nga smundje, dëmtues të ndryshme për mes dronëve të ndryshme që sot po instalohen për detektim të smundjeve dhe dëmtuesve. Po të njëjtën kohë, teknologjia ju ndihmon shumë fermerve me pas edhe qasje ma të letë në financa, edhe me pas qasje ma të letë në lidhjet me tregjet që mund të jenë vendore, rajonale dhe ndërkomtari. Pra teknologjia është nevojë e kohës që duhet një përshtatë dhe sektori bujqësisë. Ja, absolutisht, nëse flasim edhe për automatizimin e do proceseve të punës që kryen atje, gjithashtu ndihmon teknologjia, apo jo? Po, gjithsesi, se sot nëse flasim për shembull për praktikat e mira bujqësore, teknologjia ndihmon mjaft shumë në kryerjen e aktiviteteve të ndryshme, duke fillu prej mbjelljes, plerimit apo ushqimit drejt, mbrojtjes të bimve, e deri te vjelja, do më thonë, në gjitha këto procese në botën moderne është involvuar edhe teknologjia ose inovacioni. Është e shtrejt teknologjia me u zbatu në bujqësi, apo, si më thonë, tash, edhe nuk është diçka e pamundur? Është diçka e re për neve, do më thonë, jo veç për neve, po në përgjithësi, unë e thashë sektorin e bujqësis është e re edhe ne jemi, kjo duhet kalojnë në disa faza. Faza e parë është edhe ne si projekt, dhe më thonë, si Agrodev, do të punojmë fillimisht me promovimin edhe me pilotim, dhe më thonë pilot projekte për inovacionin në bujqësi. Kjo është faza e dytë. Faza e tretë do të jetë implementimi i digitalizimit në bujqësi. Ndërsa faza e fundit është zgjerimi ose si që njëtë scaling up të kësaj teknologjie. A është e shtrejt varët prej sektorit, për shembull.
Nëse flasim për mbjelljen e salatës gjelbërt, për shembull, në hidroponi edhe me teknologji më të avancuame, ne menojmë që vlen, domethënë, është efektive në kosto. Ndërsa varet për disa sektorë tjerë është diçka e re dhe nëse shkojmë direkt me teknologjitë më të avancuame, për shembull, blerjen e dronëve për plehrim ose spërkatje, ata dronë janë bukur të kushtueshëm. Për shembull, kushtojnë deri në 20.000 euro për shembull me blerjen e dronë, i cili kishme shumë me bë plehrimin edhe mbrojtjen, spërkatjen. Dronë që bën plehrimin për spërkatje, po më mermendje, po për plehrim. Kështu që paska mundësia. Këto në të ardhmen besoj edhe për shkak të konkurrencës, sepse këto janë vetë u fut në bujqësi, unë besoj që edhe çmimet kanë më qenë më efektive edhe besoj që një tarë më tafër do ta kemi, domethënë, një vlerësim të asaj se a e vlen, domethënë, edhe në cilë sektor e vlen me implementu teknologjitë e reja. Po teknologjitë e reja duhet mi implementu në shumicën e sektorëve, po nëse flasim për inovacionet edhe për, më i me thonë, teknikat ma inovative, duhet me pa, domethënë, se ku është e zbatushme në praktikë. Ok, hajde për të lasim për këtë thirrje që ju e keni një shpallje, që e keni quajtur pikrisht kështu, pra sfidat e teknologjisë në bujqësi, edhe keni bë thirrje për zgjidhje inovative, janë edhe tri çmime shumë të rëndësishme, për mendimin tim, tri çmime gojja të mëdha, të vlerësuara, për ata që bin këto zgjidhje, këto alternativa, qa po kërkoni jo realisht? Thuj me dit i bojmë vetë që a japim çmimet, po paka shumë si orientim. Fondacioni AgroDev, në kuadër të aktivitetet, saj e ka një aktivitet shumë të rëndësishëm, që ne kemi qujtë në gjuhën angleze është AgTech Challenge, që është sfida teknologjike në bujqësi, ku ne po kërkojmë nga të rritë, nga grupet e trive që kanë pasion inovacionin edhe bujqësi njëjtën kohë, që të ofrojnë zgjidhje teknologjike për sektorin e bujqësisë po flasëm. Po ne, para se me i vendos kriteret edhe gjitha kushtet që gjitha janë në kuadrë të agroportalit, në website të agroportalit, janë gjitha kushtet, kriteret e tjera, ne kemi bo një studim, edhe cilën masane e kemë shëndru në strategji të AgroDevit, që ka qenë strategjia trivjeqare, edhe na mas pari i kemi identifiku problemet. Edhe i kemi paracit problemet në kuadrë edhe të thirjes, cilat janë problemet kryesore. Edhe nevoja, se problemet kemi shumë, mirë po ne po dojmë i zhidhë 3-4 probleme që ne i kemi identifiku, edhe që janë shumë të nevojshme për përmirësim të situatën në sektorin e bujqësisë. Ndër problemet kryesore, ne i kemi cek edhe në thirja të mundi me po, është përmirësimi produktivitetit. Qka në nënkupton kjo? Kjo në nënkupton që do të mi përmirësu materialin fidanor, mbrojtjen e bimve edhe plehrimin adekuat. Problemet tjera ne që i kemë po dhe në bazë të anketave që i kemë po edhe me fermerë edhe me grupe tjera të interesit, pika grumbulluse, kompani përpunuse edhe me shoqatat nacionale, del tjetë edhe qasja në financa. Fermerët e ri, sidomos, nuk kanë qasjet mirë fillt në financa, pasi që edhe nuk kanë kolateral, nuk kanë histori, do më thonë që mujnë me marë kredi direkt në bankë, mirë po, një zgjidhje kishë me qenë për shembull që ata mu bo bashkë me pikën grumbulluse ose kompaninë përpunuse, edhe këta blerësit mujnë me qenë si garantus për fermerin që me pas qasjen financa për me ngritë si përfaqe të reja ose plantacione të reja tjera. Një start-up, a, nëse përdojmë një gjuhë. Po, edhe për start-up. Edhe një problem tjetër nështë ta që e vlenë me cekë është edhe mungesa fuqisë punëtore. Apo e totë kjo tashma? Fuqia punëtore, po si gjitho sektor besoj, edhe në bujqësi kjo do të vrejet mjaftë shumë, edhe ne do të shojmë këtë sezon, si do mos gjatë kohës vjeljeve, ose korjeve, sepse në qatë fazë kërkot mësë shumë të fuqi punëtore. Edhe aty do të vrejet, besoj, gjatë sezonës dverës, ne do të shojmë realisht sa ka ndiku edhe liberalizimi vizave. Unë e besoj që do të ketë efekt në shumicën e sektorëve, po edhe në sektorën e bujqësisë, pasi që... A ka ndiku për shumë nëse mundi me që veç këtu digresia me po, në mbjellje të hapsirave, ta zëmë, ikja e njerëzve, ikja e fuqisë punëtore, sepse edhe tash mund të vrejtë, nuk rinë nga periudha vjeshtës, kur janë në to, kur është periudha mbjellje. Tash nuk kemi një... Nuk muina me vrejtë, sepse mbjellet vjeshtore janë bo kërësisht para viti 3, dhe më thonë, dhe njerëzve ka qenë njoftimi, po prapë nuk e kanë
disa dhe se kanë besu edhe planet kanë qenë shumica e njerëzve me lëviz mas dëmonë fillim këti viti. Kështu që ne ndikimin bujqësi mund të avrim mas akcesh gjatë sezonës vjeljeve, kur kërkohet fuqime e madhe punëtore. Teknologjia të pak mundet me ndihmua? Teknologjia mundet me ndihmua mjaftë shumë në organizimin e punëtorëve, vjelzve për shembull. Ka mundësi, ka platforma për shembull në vendet Evropës perëndimore ku njerëzit mund të shkojnë edhe për 2 orë me vjelë të dikush, do të thonë edhe del thirrja online edhe njerëzit thonë që jam i disponueshëm me ardhmë, me punu 2 orë edhe e konfirmon, shkon, punon. Ndërsa sot është pak problem, do më thonë, çdo kushte, sepse kompanitë e mëdha po balafaqohen me gjetjet punëtorve, kjo don edhe organizim. Okay. Sepse ka, po duhet mi gjetë. Edhe grupet e marginalizume, do më thonë, duhet mi organizu ma mirë. Është të fëqie flajtën punëtore që quata. Mjë donë mundësi edhe informatë. Me betur të shmimi, shmimit janë kogja konkurusi, apo jo për 3 vendet e para, 10.000, 5.000 dhe 2.000, apo? Po. Do më në shmim, kogja e mirë. Po tash, ta zëmë, dikush që është i teknologjisë, s'ka lidhje me bujqësi, si më thonë. Ta qysh mundën me u bo bashk një ekspert i bujqësisë dhe një ekspert i teknologjisë, me kriju një diçka që mundën me qenë shumë rëndësishme e favorshme, dhe më thonë, një veç me fitu këtë qmimin e parës e një prej qmimeve, po mandej, po besoj ka me qenë profitabile një aplikacion, një diçka që ata e bëjnë edhe për një periudhë shumë atë gjatë. Po, si që cekë edhe të jënë, do më thonë, i thamë problemet edhe kjo është një farë loj hinti ose informate që po edhe une që idet edhe e kom donë edhe në sesionet informuse, duhet jenë pikrisht në zilën e problemeve që ne a i kem identifiku. Në këtë fazë, në faza tjera mund të kjetë edhe probleme tjera. Dërsa sa i përket qmimeve, ne i kem donë 3 qmime kryesore për 3 idet matë mira. Qmimi i parë është 10.000 euro edhe e kem qujtë si me qmimi i artë. Qmimi i dytë është 5.000 euro, ose qmimi i argjente, edhe qmimi i tretë është 2.000 euro, ose qmimi i bronzët. Ne kemi mendu që mos me shpërbly vetëm venin e parë, po t'i udhom, t'i stimulojmë edhe kurajo edhe venit dytë edhe tretë, po shumë e rëndësi që kjo që theti ka grupe që miren me teknologji informative, me IT, ata kanë qenë matë zëshmit në kuadrë të sesioneve informuse edhe ata shkrujnë ma shumë, adresojnë pytje, sepse ne kemi vendosë edhe e-mailin tonë zyrtarë në website, edhe për dalim nga tjerë që e kanë një afat saktum, ne derin ditën e funit japim gjithë ditë jem të dhonë informata për lidhje me sfidën. Kështu që... Apo ka interesim, a? Ka interesim, mjaftë që më ka edhe aplikus derim tani, afati fundit është, si që cekë edhe ti me 15 shkurt, kanë metë edhe 9 ditë dikon për aplikim. Edhe ne presim që të ketë ide sa më të mira dhe sa më kvalitative. Edhe ka me qenë një juri, mande që i zgjedhë ato ide ma kreative edhe ma të dobishme, po jo? Do t'jetë një juri prej 5 personave, që janë njës të fushës. Shumë transparente, po. Do t'kemi akter prej Agrodevit, i CK-ja na jemi në bashkëpunim, se nështë ta nuk e përmena në fillim, ne këtë thirje e kemi bo në bashkëpunim me ICK-n, është, ju e din, ICK-ja është një pej organizatave që nështë ta e përbën grupin matë madhë të start-upeve që kanë zhvillu dhe kanë përkra. Kështu që do të ketë juri profesionali edhe nga ICK-ja edhe do të ketë nga sektori. Na jemë veç për shkak të kohës, duhet me ndërprej këtu intervjistën, sigurisht kemi me folë për besoj edhe herave të tjera, edhe me që eksperti kësaj fushë duhet fëtojmë pakës më shpesh, me folë edhe për sektor që janë vërtet të një rëndësie të veçantë, dhe me folë edhe për problemet dhe për sfidat, po edhe për sukseset, që qëshenisëm dhe në fillim ka shumë suksese në sektor në bujësit, që po zhvillohet. Faleminderit shumë, unë i ftoj gjithë tritë që të aplikojnë në këtë thirje. Përmendë edhe adresën ku mundur me ju gjithë shpejtë. Adresa jo në internetit është agrodevviz.ks.com. Ju gjenë edhe në rjetës sociale, aty e kanë mashtetja. Kështu që iftojnë gjithë tritë, sepse është një mundësi e mirë, ne e dim që kompanit në ndryshme fillimisht kanë fillu me 4.000, me 5.000 euro një ide të re, edhe na kina mi përkra fitusit, tre fitusit, edhe pasi që të japim shpërblime, kena mi lidhë me donator tjerë për me zhvillu edhe me zgjeru idenë. Pra ndaj tash nuk është veçmimi, ata fitojnë shumë. Edhe kena mi promovu në Agroportal, si që ceka, edhe në rjetës sociale, edhe në
partnerët e tonë që jim me shoqata nacionale e tjera. Ok, në Agrodev pra keni edhe në rrjetet sociale shumë lehtë të gjeni, edhe mande i merrni aty krejt informacionet e duhura. Na jemi edhe njerë falënderit shumë për naci që bisedum.